Ja ona, ka patur një zhvillim të fundit të paktën në me që më kujtohet ishte ditën e djeshme kur Zoti Lumir Abdigjiku refuzoi ftesën e presidentes Vjosa Osmani për diskutuar dhe situatës në Kosovë. Si e komentoni këtë dhe pse ky qëndrim i LDK-s? Po tani në një situatë të jashtëzakonshme për në të cilën kemi ardhur si shtet, ku e gjithë bashkësia ndërkombëtare, shtetet tona aleate, mike, na janë kthyer kundër qëndrimeve tona, është një situatë në të cilën është ka pasur nevojë që presidentja të pozicionohej dhe të reagonte ndaj kësaj situate në një kohë shumë të hershme, sepse është obligimi i saj kushtetues. Dhe për këtë ne kemi bërë thirrje disa herë, kemi kërkuar që ajo të marrë barën edhe të ndaloj kryeministrin me të cilin e ka në një farë forme, është duke bashkë qeverisur në pushtet, dhe të ndalë këtë trend për shkak se Kosova si shtet do të humbë shumë, madje diçka që nuk kemi parë ndonjëherë në historinë e Kosovës, një reagim të tillë ndaj bashkësisë ndërkombëtare dhe veprimeve të njëanshme të pakoordinuara në mënyrë absolute. Mos harrojmë se Kosova është shtet sovran, është shtet i pavarur që i takon që ajo të kontrollojë gjithë territorin e saj në mënyrë të pavarur, por mos harrojmë se në Kosovë ne kemi një strukturë ushtarake po ashtu të EULEX-it, të cilat janë përgjegjëse në një farë mënyrë ndojnë përgjegjësinë e sigurisë dhe të mbrojtjes brenda Kosovës. Dhe prandaj çdo veprim që duhet të bëhet posaçërisht në komuna të tilla ku shumica jetojnë nga minoriteti serb, është kërkon një takt politik i cili nuk do të sillte reagime të tilla ndërkombëtare dhe ta bënte Kosovën të vi në faj për veprimet e saj dhe t'i qoj të gjitha aleanca tona të fituara përgjatë gjithë historisë t'i ja dërgoj Serbisë. Do me thënë duke ja dhe në një mënyrë si dhurat Serbisë, pa bërë asgjë. E qartë. Dhe duke mos arritur as një efekt.